Mesazhe hynore. Kisha e martirëve, pjesa e dytë. Me çfarë guximi martirët pohonin se ishin të krishterë dhe sa të pajustifikuar jemi ne kur kemi frikë të pohojmë bindjet tona të krishtera. Shumë të rinj ngurojnë të tregojnë në shkollë ose në ambientin e tyre të afërm se shkojnë në kishë ose në katekizëm. Kanë frikë se mos i tallin dhe i ironizojnë. Nuk duan të duken se janë shumë të krishterë. Kjo tregon se nuk e kanë vlerësuar siç duhet titullin e nderit, emrin e krishterë. Disa mburen se kanë prejardhjen prej familjeve aristokratike, se bëjnë pjesë në një kast të shquar, se kanë marrëdhënie me persona të rëndësishëm e të tjerë. Por çfarë janë të gjitha këto para asaj që ka i krishteri për të qenë krenar? Vetë Krishti është atë dhe vëllai i tij. Mira, heronj dhe oshënar janë të afërm të tij. Ne jemi të lidhur me lidhje gjaku me martirët. Gjaku i Zotit, me të cilin ata u kunguan, edhe ne kungohemi. Na lidhin të njëjtat ideale. Brenda nesh rrjedh gjak heronjsh, jemi stërni për të martirëve. Të ngurojmë të pohojmë besimin tonë, sepse na tallin shokët e klasës, ose se do të tallen kushurin tanë? Kjo është diçka më e rëndë se frika, është tradhëti. Sa e frikshme është të shfaqemi si njerëz frikacak në moshën më të vrullshme dhe më të guximshme? Të kemi frikë? Përse? Vetëm fajtorëve u shkon turpi për shtatë. Të krishterëve u shkon vetëm mburja fisnike. Por, përveç krenaris në Zotin, shembulli i martirëve na jep edhe një mburje të dytë, fuqin për të përballuar me jetën e përditshme. Si e kuptoni ju këtë? Shumëherë, jeta jonë na nxjerr përpara vështirësi, kundërshti, hidhërime e të tjerë. Mundime të shumta kanë pushtuar familje të ndryshme dhe torturohen nga hallet e problemet. Duhet guxim dhe besim në Perëndin. Me kujtimin e shembullit të martirëve të përndjekur, edhe njeriu më i vuajtur merr fuqi të ripërtërira. Gjithashtu, nga rrethanat e jetës, na kërkohet prej prindërve tan të bëjmë ndonjë sakrificë, të privohemi në diçka. Shumë njerëz preken nga ideja e martirizimit. Nuk përjashtohet fakti që të kemi persekutim tjetër, si për shembull në ish-vendet komuniste. Disa mund të ftohen të dëshmojnë për hir të Krishtit. Por tani le të mësohemi me sakrificat e vogla që na kërkon Perëndia në jetën tonë të përditshme. Le të nisim prej këtyre të voglave, që të jemi të aftë, nëse do Perëndia, të përballohemi me më të vështirat. Askush nuk mund të zgjidhë me njëherë ushtrimet e algjebrës, nëse nuk ushtrohet pikë së pari në aritmetikën praktike. Thank you.
Pjesa më e madhe nga ne, kur u pagëzuam, morëm emra martirësh, si për shembull, Gjergj, Dimitër, Stefan, e të tjerë. Me këtë emër, kemi për të kaluar tër jetën tonë. Të mundemi, jo thjesht me emër, por me zemrën e martirit, të jetojmë këtë jetë. Të përpiqemi të njohim më mirë virtytet e shpirtit të tij dhe të imitojmë ato. Gjithashtu është e mirë të vendosim një ikon të tijën në tavolinën tonë për ta parë dhe për t'u frymëzuar në vazhdimësi. Le të shkruajmë poshtë saj: brënda nesh, na rjedh gjak heronjsh, jemi pasardhës të martirëve. Jetova një jetë të hareshme dhe plot gëzim. E gëzuar dua të jem edhe në jetën tjetër. Thoshte martirja nga Roma, Fisnikja Perpetua. Ajo u arrestua në Harkidona të Afrikës si katikumene, bashkë me Saturninonin dhe Sekundin dhe me sklevërit e tyre, Revokatin e Filikitën. Filikita ishte shtatzën 8 muajshe. Perpetua ishte nëna e një foshnje që jepte ende gji. Ndoshta në mes të arrestuarve ishin edhe burrat e këtyre grave. Mësuesi i tyre i katekizmit, Saturi, nuk i ishte kur i arrestuan, por sa po e mësoi, vrapoi edhe ai të burgosej bashkë me ta, për t'i pagëzuar edhe për të ndarë së bashku martirizimin. Babai i Perpetuas, i vetmi i dhujtar i familjes, rendi për ta bindur vajzën e tij që të pranonte qoftë edhe një gënjeshtër, duke thënë se nuk është e krishterë. Të të dhimbset pleqëria ime, i thoshte ai, të të vi keq për djalin tënd të vogël, si do të jetoj pa ty? Perpetua përpiqej ta ngushëllonte duke thënë: baba, le të bëhet si të doj Perëndia. Në ditën e gjyqit, baba i saj plak mori foshnjën në krah dhe duke qarë i bërtiste dhe duke qarë i përsëriste lutjen e tij. Ai nguli aq shumë këmb sa që gjykatësi i bezdisur urdhëroi ta të bonin duke e rrahur. Perpetua u përlot. Ajo ndjeu dhimbje për foshnjën dhe për babain e saj që e rrahën me kamzhik, por nuk u trondit. Jam, i tha ajo gjykatësit, siç e kam emrin, Perpetua. Pra, e përjetshme, e qëndrueshme në bindjen time. I dënuan të gjithë me vdekje, duke i lënë të shqyenin kafshët e egra. Të gëzuar ata u kthyen në burg, duke pritur ditën e ekzekutimit. Aty brënda psalnin, duke lavdëruar Zotin. Bashk me ta qan edhe Filikita, por e trembur, sepse ka frikë se nuk do ta martirizojnë bashk me të tjerët. Në përputhje me ligjet e Romës, nuk lejohet të ndeshen me bishat e egra, gratë shtatzëna. Duhet të lindë e pastaj ta lusë Perëndin që t'i falë gëzimin e martirizimit bashk me vëllezrit e tjerë. Ky hir i Perëndis i jepet edhe 3 ditë para ekzekutimit, ajo lind vajzë. Vajza merret dhe birësohet nga një grua tjetër e krishterë. U njoftuan se të nesërmen do t'i hidhnin në arenën e bishave. Sipas ligjit, ata kanë të drejtë të kalojnë natën para ekzekutimit si të dëshirojnë, të bëjnë orgji, të argëtohen dhe të pinë. Këta të burgosur të krishterë, si mund të shfrytëzojnë më mirë këtë mundësi, se sa duke u mbledhur së bashku për t'ju lutur Zotit. Në vënd të darkës orgjis dhe të dejes, ata u mblodhën në agapen e tyre, pra në darkën e krishterë të dashuris, si që bëri edhe Zoti me nxënësit e ti në darkën mistike, thjesht, me shenjtëri dhe pendim. Rojat e tyre dhe shumë të burgosur të tjerë admiruan besimin e tyre dhe fjalët e Saturit dhe besuan. Të nesërmen,
shumë të gëzuar i qua në amfiteatër. Perpetua i paraprin të tjerve duke psalur. Burat u kthyen nga guvernatori dhe i deklarojnë se gjyqi i tyre do të jetë akoma më i madh. Ti po na gjykon ne, kurse ty do të të gjykoj Perëndia. Për këtë guxim u fshikulluan pa kurfar mëshire para se t'i hithnin të bishat. Dy leopard dhe një ari polar i ngulën dhëmbët në trupat e burrave. Një dhije egër i goditi me brir gratë. Ajo hodhi në ajër së pari Perpetuan, pastaj Filikitën e la të bjerë në tokë me rrobat të grisura. Perpetua e urt rregulloi disi rrobat e saj dhe u përpoq të ndihmoi Filikitën. Pas kësaj, me që flokët e saj ishin zgjidhur dhe kjo konsideroi si shenjëzie në Karkidon, duke dashur të tregoi se po vdese gëzuar, i mblodhi mirë flokët dhe i shtroi me artin e saj. Bishat ishin ngopur në egërsinë e tyre. Gjelatët i vranë martirët me shpata dhe natën të krishterët mblodhën lipsanet e tyre të shenjta dhe gjakun e derdhur të heroinve të besimit. Ata u martirizuan më 7 mars të vitit 203, kurse kujtimi i tyre festohet çdo një shkurt. Dëgjuat emisionin Mesazhe Hyjnore. Radio Ngjallja me ju për një shoqëri dashurie.